Përshëndetje dashur shikues të emisionit Personazhe në Fokus. Pikërisht sot kemi ardhur në qytetin e Lezhës. Pikërisht në një mbrëmje shumë festive, ku ambasadorët e paqes të gjithë janë të mbledhur për të kryer atë veprimtari vjetore, duke bërë analizën e punës vjetore dhe duke certifikuar persona që i kanë dhënë kontribute të shquar jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë. Ambasadorët e paqes sot u mblodhën të gjithë së bashku, duke i dhënë dorën njëri tjetrit dhe duke dhënë paqen dhe duke falur dashuri dhe mirësi. Unë do të pyesja në mënyrë kolektive, pasi ky emision do transmetohet në një natë të shtunë në televizionin Apollon për të gjithë shikuesit. Si arritët ju për kaq vitesh të drejtoni këtë organizatë dhe për të zgjedhur njerëzit që japin paqe, dhurojnë dashuri dhe mirësi në këtë jetë? Këtë e kam arritur me dëshirën time dhe me zemrën umane që kam marrë këtë mision në vazhdim prej 32 vjetë. Dhe në bashkëpunim dhe në rrugtimin tim e kaq të gjatë, kam zgjedhur ambasador të paqes botërore për të drejtat e njerit për Shqipërinë, Evropën dhe 202 vendet botës që asnjëherë nuk janë të palodhur, gjithmonë mbështesin projektet, gjithmonë mbështesin misionin ton të paqes, gjithmonë punojnë për paqen. Paqja fillon që nga ne, paqja fillon nga familja, paqja fillon nga shoqëria e kudo. Sot në këtë aktivitet ju kishit dhe vëllezërit tanë kosovar, pasi ne jemi një kom, kemi një shqiponj, të të flasim shqip. Si e shikoni këtë aktivitet që ju e i grumulloni në pikërisht në qytetin e Beslidjes, pikërisht këtu në Lezhë? Po, ne i përshëndesim vëllezërit tanë nga Kosova, por edhe ata janë vëllezërit tanë shqiptar, janë ambasador të paqes, janë të palodhur dhe kanë marrë udhëtimin për të ardhur këtu të bashkohemi në festën e fundit vitit 2025. Dhe gjithë së bashku punojnë për paqen. Paqja është thjesht njerëzore apo është hyjnore? Jo, i ka të gjitha paqja brenda. Në qoftë se flet për paqen, janë të gjitha gjërat brenda. Miqësore, hyjnore, dashuri, respekt, e të gjitha. Organizata juaj zgjedh vetëm personalitetet që kanë dhënë kontribute apo përcakton emra të ndryshëm dhe duke certifikuar me këta? Dhe çfarë horizonti më të gjerë kanë të dokumentacione që ju dhuroni këtyre personave? Në radhë të parë ne zgjedhim njerëzit që janë me zemër të madhe dhe janë human, sepse ka edhe njerëz të tjerë që mund ta marrin këtë titull dhe nuk janë aktiv. Ne gjithmonë i shikojmë njerëzit, kush na mbështet, kush vjen pas që të punoj për paqen, edhe kështu që të gjithë njerëzit që janë njerëzit e paqes, unë them që kudo në vend të botës janë njerëz të paqes. Besoj se të gjithë jeni ambasador të paqes. Çfarë është paqja? Çfarë dhuron paqja? Dashuri. Ka paqe s'ka jetë. A është paqja mirësi hyjnore që kush fal njëri tjetrit? Mitë e mi, të gjithë këta që janë këtu, janë personazhe që janë zgjedhur ambasador paqe. Këta çdo ditë janë me njerëzit. Këta çdo ditë falin lumturi, këta çdo ditë falin mirësi hyjnore.
Kryetar dhe ambasador të paqes kryetar të paqes botës. Unë jam Xhelal Halili, producent i sofrës shkëndare. 2 mikët e mia ka vite si njihim dhe kam marrë me dëshirë më të madhe sot për të festuar së bashku mbylljen e vitit. Dhe me diçka tjetër për të ftuar me datën 27 në sofrën shkëndare, të festojmë së bashku me ambasadorët e paqes dhe mis më të mirë që kemi ne. Pra, ti je ambasador i paqes është një kënaqësi e madhe shpirtërore dhe është nder i madh për çdo ambasador. Sot vij me kënaqësi më të madhe për të përshëndetur dhe për të kaluar këtë drejt festive. Edhe një herë falenderoj për ftesën dhe të gjitha, kalojmë sa më bukur të gëzuar të gjitha ditën e sezonit. Faleminderit. Për 4 ambasador të paqes botërore për drejt. Të përshëndesim dashurit i Lidarin që na ftoi të bëjmë të organizat. Unë i përkas atyre viteve të fillimit të punës, bashkë me Valbonën, për të që nuk është në këtë moment. Edhe këtë drejt, edhe mbaj me respekt të logo. Përshëndes dashurin, Feftën, Valbonën, vetëm time gjithashtu e kam që të përshëndes, po dhe kolegës tona që na mbështetën në fillimet tona. Duhet të dim që e kam filluar 5 vetë dhe sot janë sa? 130. Kjo është një punë e madhe, e bukur, dhe është një punë e bukur që kësaj veprimtarie. Ne patëm shumë dëshirë të bëjmë kauzat tona. Ne kemi shkuar në shtëpinë e Nën Terezës, në shtëpinë e të moshuarve. Ne kemi shkuar, e dim se i bëj këto, sepse shkoj këtu njerëz vitar që kanë dhënë kontribute në fushën ndërkombëtare, kanë biznese, dhe i ftoj që për të vit që vjen, të vazhdoj rrugën tonë, të bëjmë një pjesë e projekteve, duke bërë dhe financime nga vetë ne. Të gjithë e kemi nga një gjithë të dorë. Dhe ta mbështesim sa më shumë dashurim, sepse kjo që bën dashuria është patriotike pa parë, ne shqiptarët duhet të vetë vlerësojmë veten, të bëhemi ambasador të ndershëm, dhe ta mbështesim sepse unë kam qenë pjesëtare në Kosovë, e kam parë si nga kam pritur, kam qenë në kongresin që bëm në Greqi, e kam parë që ato njerëz kishin nevojë për ne, kishin nevojë për të motiv që dashuria, unë e themi që me xhelozi se kjo është shumë zemër madhe. Por ne duhet ta mbështesim më shumë që të marrim projekte që e gjitha i humanizmi që ne kemi të shkojnë në njerëzit në nevojë, në moshën e tretë, në ato që kanë nevojë për kujdesin tonë, secili në profesionet e veta duke kontribuar. Dhe jam shumë e lumtur që jemi, unë shoh sot ato që ishin dhe të rinj që unë edhe nuk i kam njohur dhe i falenderoj që kanë ardhur. Dhe jam bashkuar kauzës tonë. Me shumë respekt dhe për urësi, për gjithë njerëzit që janë pjesë e këtij misioni diplomatik që është i mbështetur ndërkombëtarisht. Ne kemi fat që kemi dashurinë që është një drejtore për 200 shtete të botës dhe nuk është gjë e vogël, dhe unë jam e vogël para dashurisë, pavarësisht se çdo njeri nga ne ka një kurikulum mbrapa. Por në këtë fushë unë jap gjithë mbështetjen time. Faleminderit dashurisë që na keni mbledhur dhe kalofshim bukur sot dhe ju ftoj gjithë një dorë për dashurinë. Se e meriton. Përshëndetje gjithëve, faleminderit për ftesën. Çmimi si ambasador paqe përveç se është obligim, është edhe privilegj për ne, pastaj ju uroj gjithë shëndet, mbarësim familje, edhe shoqëri. Është një nder e veçantë që e mesin e juaj. Një falënderim krye ambasadorës me bashkëpunëtorët e vet që na shpalli fshatin tim si fshat paqes, fshati i parë në Republikën e Kosovës. Kështu që jeni të mirëseardhur në çdo kohë, me dëshirën time edhe të juaj, kam dëshirë që kjo të vazhdoj që shta Viktori edhe matutin në Kosovë, ku ju është jeni të arsyeshme se ka fshata dhe qytete që ka kontribuar me vite të tëra. Kështu që ju falenderoj, inshallah gjithmonë për të mirë gëzime jemi, urinë ky vit inshallah vit i mbarë, me familje gjithë që kemi të bërë. Edhe Zoti Met Metaj, ambasador i paqes botërore, periud, dhe një artiste e televiziorit tonë shqiptar, lokal dhe kombëtar. Mirë se erdhe Zoti Elmi Kurti. Mirë se erdhe profesor. Mirë se erdhe zonja të nderuara ambasadorë dhe jo ambasadore.
Zuar dëshuri, Po, në morë nga peja, më të fullës një fjallë më të shqipë. Po, edhe në shë, që fullim në i fjallë aty të mund, që më të një e parcem, që i fjallur. E kem fjallur shqipë. Faleminderit mos shpari zonjës kryeambasadore, zonjës dashurie ndërkombëtare për misionin për gjithat ato cilat i ka po për ne në Kosovë. E falenderoj gjithashtu edhe për projektin të cilin e ka po për shpalljen e fshatit Lëshan, që fshat i paqes. Në krye të kësaj shpallje të cilit me kanë ndihmuar dhe me iniciativën e profesorit Uklimon dhe Mehmetës, të cilët janë falenderues në veçantë për këtë aktivitet të cilën e kemi bërë ne atje. Dhe gjithashtu ju falenderoj të gjithë ambasadorëve për pjesëmarrjen tonë dhe për pjesëmarrjet të cilët kanë qenë ditën e shpalljes së paqes atje. Dhe njëherë t'ju ftoj që mos na lëni edhe në Kosovë unë shpak se të vjeni edhe ne, na vizitoni dhe të bëjmë sa më shumë aktivitete. Gëzuar festat e fundvitit, paqe, fat, dashuri, lumturi në familjet e juaja. Faleminderit. Artistin ansambli Puka. Përshëndetje, të nderuar ambasador të paqes, mirë se ju gjej. Një falenderim të madh shkon për drejtuesen e ambasadores të paqes, dashurin, e cila për mua fjala paqe është një fjalë shumë e madhe që nuk ka peshë, që nuk ka fjalë të përshkruar. Ta duash paqen dhe të bësh një emision për paqen si zonja dashuri, a thoni ju të nderuar miq që është një nën Tereza e dytë dashuria? A e dini që t'i mbledhi të gjithë shqiptarët, shqiptarës, Kosovë, Shqipëri dhe t'ju përcjelli paqen në këtë ditë ka shumë të vështira që po jeton, jo vetëm Shqipëria, po i gjithë bota. Prandaj, nuk gjej dot fjalën më të madhe se falenderit dhe të falenderoj. Dhe falenderit që jam pjesë e grupit tuaj. Duroni paqe kudo. Edhe unë po i besoj shamin e paqes, sepse e meriton. Është një grua shumë aktive, aktiviste, është një motor dhe një nën e pa parashikuar me aktivitetet dhe shoqërinë dhe misin. Është një grua që na afron dashuri gjithmonë dhe paqe. Unë sot si simbol të paqes po i dhuroj shallin e paqes dhe ta ke gjithmonë kur bëj aktivitete në qafë se ky shall tregon paqe. Ju falenderit dhe që sot e tutje jam dhe unë pjesë e grupit tuaj. Duajeni paqe, përcilleni paqe kudo, në familje, në rrugë, në punë, në dyqan, në autobus dhe kudo. Na mungon shumë, po shumë fjala dashuri. Ka humbur respekti për njëri tjetrin. Ta duam njëri tjetrin sa më shumë. Dhe fjala paqe ka brenda fjalën dashuri. Ju uroj që sot të gjithë së bashku t'ja kalojmë më së miri. Ju falenderoj. Falenderoj shumë. Se sot gjindem në mesin e këtyre ambasadorëve të paqes, ku jemi të bashkuar pothuajse 2 shtete, 2 vende, 2 vllazë të cilët u ndam dhunshëm nga pushteti serb në kohët e tjera. Sot të jemi së bashku një herë për gjithmonë, kam flasi përsëri, ju uroj çdo të mirë dhe çdo të mirë në jetë, ju falenderoj për fjalën. Profesori, se jeni profesorët forës arsimit të dy. Ju falenderoj nga zemra
për vlerësimin që më keni bërë. E unë e konsideroj vlerësim shumë të lartë. E nisëm këtë situatë me Frogjonin, kryetarin e shoqatës kulturore artistike Akshira, dhe flutëroi zani i kësaj shoqate, flutëroi. Erdhi puna derisa u bën kush e di sa ambasador paqe, që unë e quaj veten shumë i thjesht ndërta, por i shikoj kështu, domethënë jam kaq i thjesht ndërta, shumë më dashamirës, të kënaqur, të gëzuar, të kontribues shumë të jashtëzakonshëm, bashkë me kryetarin dashurie që tash u largu. Është një ditë e veçantë sot se përmbyllet viti 2025 me aktivitet shkëlqyer midis të njerëzve të mrekullueshëm që dojnë nga shpirti i tyre paqe e begati. Është merit e veçantë e dashurisë inventare të stafit të saj që i bashkon të njerëz të cilët me forcën e tyre, me mënyrën e tyre punojnë fort aq sa munden, sepse siç e tha një parafolës, kjo është një aktivizim vullnetar i gjithsesi i bënesh, dhe të punosh për paqen, të jesh njeri paqësor është, me thënë të vërtetën, një thesare e çmuar, sepse kurrë herë më shumë kombi jo në vendi jonë s'ka pas nevojë se sot për paqe, për begati, për marrëveshje, për mirëkuptim. Politika jonë është e tillë që na bën armish mes nesh, por ne nuk shkojmë deri aty sepse për ne janë edhe të përcjellën nga ambasador paqe për me i mbështet, për me i dash njerëzit, për me i afru njerëzit, e me i bën njerëzit sa më të lumtur aq sa na ka dhënë Zoti mundësi. Unë këto ka marrë vetiteti, jena 8 shkodran të bunker, edhe nuk kena arë për me mush venin, as të volinën, as për me ba kolloblek, po kena arë se një nërshmënisht respektin që duhet me i ba kësaj zojës, e cila mu më ka befasu. E kure kam jo fillim me të thënë të edhem, ma du si loje, të nëse një gjë kajt pa blerë, po duke u njofë për te su këpon vite shumë, duke pas pun me te, ka kuftu se ka është një gru, një nënë Tereze vogël, pëtë përmenit në shpirtën zemër saj. Nuk është të mujtën që të gjithë mishtë, të gjithë dashamirësit, të gjithë njofunit, të bëjmë ambasador paqet. Pa është të mujtën që ata që të afrojmë, që të vinë, e të bëjnë ambasador paqet, të jenë njërës me vlera, njërës intelektual, sepse këta mishë që ka monë me vedi, janë të gjithë intelektual, të gjithë universitete, artista, njerëz që kontribojnë jashtëzakonisht shumë, jo vetëm për Shkodrën e për Malsinë e Madhe, po për këtë kombin. Këna Xhelal Alirin, që organizon Jehona Shkodrës, organizon spektakle mallështore me 500 vet, 600 vet. Ka gëdën mbledh artistat më të mirë kombit, edhe i bjen në Shkodër, edhe ne ambasadorët kena marrë pjesë disa herë në aktivitetet e tij. Kjo tregon që pra ne jena njerëz që i japim maksimalisht kontributin tonë në aktivitetet ndryshme për ta pasur sa më shumë shoqërinë me botë. Duhet e njerëz me kontributin mallë që vjen prej peje, nga prej stokut, nga prej vitronisë. Është një lloj si marrë prej fjerit, prej duhet përsërisht që keni bërda vetes tuaj, humanizëm, keni bërda vetes tuaj, kulturë të kohë, e mirësi me respektu, paqen. Pra të vëlla më një njeri pajësur, kam qire mi fije me nga cmuta, femët e bëgrava. Essa recusa, e eu posso tudo.
Faleminderit. Ju përshëndes gjithëve. Mirë që më bashkuam te event për të festuar fundvitin 2025 dhe për të pritur me gëzim vitin 2006. Radhë parë, si gjithë tjerë, nuk mund të lejë pa përmend dhërin dashuri. Falenderoj prindërit e saj që i kanë vënë emrin dashuri. Po kur shkrihet emri dashuri me dashurinë për të tjerë, është gjë e madhe. Ju lutemi do të vini për të se e meritën. Dashuria e shpirtit është dashuria që përcjell çdo njeri më mirë. Unë për ju do të tregoj një 2-3 gjëra të ndodhur më jetë. Punoja me artin, por shteti na çon të përdojnë shfaqja dhe në fshat. Shkova në një fshat dhe ai familjari se më ndarin me këshill, ku do flesh ti, ku do flesh ti. Kryetari i këshillit se ti do shkosh te shtëpia ime, thotë e ke rrugën fill, thotë sa të sprish nga 200 metra ke të gjen babën aty. Shkova aty, po aty nuk e njihsh, njihsh atë birin. Kur shkova, mirë se gjere, thonë mirë se erdhe. Por në qetë, fillon gjerë të teshet e rakis, fillon me ba kafen. E shoh që s'po mjek të mua bet fare. E thash, o zotë një, thash, unë kam marrë mik, nuk kam marrë mik. Thonë, po marrë pota, për nuk po t'njof. Thash, njef djali kur vinë. Me se më vuni rakin për para dhe tha, mirë se ke ardhur Ramadan. Unë për ta josh atese, ishte i besimit katolik, i thash, mirë se gjeta e qoftë vdo Krishti. Gjithmonë e eci, thamë unë, shumë vjetë bashkë, thamë unë, shumë vjetë pashë, po ashtë kryt e finë dhe se pa të emin. Ramadan i thash, po të qoftë vdo Krishti e Muhameti, se kam 50 vjetë që që zbuke mi qëraki, besim ka shku të avanin, Krishtin s'pa fatit të kush. Meftojnë në një grup kontroli në fshatra për kanalet Ujitse. I deleguam bashkë me mu ishte një specialist bujësie, po që vinte nga jugu. Dhe gjuhën tonë e kuptohet e shumë vështirësi. Shkum aty, shkum të shtëpia e përgjegjësit të ujësielësit që kishte ma të përgjegjësi për kanalet Vadise. Shkojmë aty, thamë, e përgatit, më e thamë, sa është pak me në malë të, po mërë të njëm përgatit, si shumë përgatit. Shkojmë aty, ai nga vlorë dhe thot, sa vinë të shqit, në, veti pas ke bërë të shqit, po mëjnë pas në rathoni kam bërë, po kame, po mëjnë nërë, keme ka vinë gjithë boltër. Vinë patat, po këtë patat e veti ke bërë, po veti kam bërë, po sa të njeri pas ke bërë, po kame, ka pas në, kështu me djase, kështu me specën dhe me gjitha. Po erdi kula me qërvishta, në, këtu e pas i qartë të lendin pare, po kame, jëtë pas në, s'ka ma se ka rraklu kretë. Një shok i fëminis kishte nënën për të operu. Dhe më thotë, Ramadan ti e ke shok kirurg. A mund në shumë ndërhyrë më burë nga operu, se e kam me shumë siklet. Po më rritar flatë,
Fola me mjekun, u vendos më operu data dhe operu, dori me shumë sukses. Mas një dhe të faleminderit shumë prej teje, po du dhe i nërë tjetër. Po jo mras ke gjithë tjetër me shumë dhe të bëner, jo du i nërë tjetër prej teje të të shpë. Pse? Me ma pru doktorit e shpia thët i natë për darë. Dhe shkja nërë e krete letë. E marrë doktorit, për në me dhe një qibin ciklenisa se knaqen atë plesë. Shkum të shpia ti, u knaqen, bodhek, si të zëti Nikola që nga kaftusën. Edhe profundimisht, haj me pinës, a i shkreti, u zete mushtarmatëm të duke të thana i fjallë, pa shkryt e fnjëve, ha një e pini, tha se, deri që këtu e gjenet e pari i shtu e kena. Edhe unë me qëtësi, thash, një mëritar se ke bo bodhek, a ke full me gjenet, mos me në këtu shpejt. Jo përshme në gjenet. Regjistër bashkë 2025 dhe për të pritur 2026. Të na gjoj të gjithë me paqe në çdo familje shqiptare kudo që jetojë në botë. Misioni dashuri për njerëzimin e IMS, organizate e regjistruar numër e regjistrimit 3661 K-2011, regjistruar si pas të anglisisë të misionit vullnetar regjistrimi i kontrolli 1961 të shekullit 19 duke u shërbyer më shumë se 202 vende të botës. Misioni i dashurisë për njerëzimin e IMS është përkushtuar për të provokuar paqe, dashuri dhe humanizëm dhe për të mbrojtur të drejtat e njerëzit më shumë se 202 vende të botës. Slovani jonë jemi IMS-ja, misioner të dashurisë për njerëzimin, ne jemi promovim të paqes botërore për të drejtat e njerëzit. Ne promovojmë paqe botërore dhe shërbejmë njerëzimit pavarësisht fesë, ngjyrës, gjuhës ose gjinisë, duke mbrojtur dhe mbështetur të drejtat e njerëzit. Ne jemi IMS-ja, ne jemi njerëzit e paqes, ne jemi të palodhur, ne jemi të përkushtuar për të përhapur paqe, dashuri dhe vëllëzi në të gjithë botën. Ne ngrim zërin ton kundër padrejtësisë, shkeljes të drejtave të njerëzit dhe mizore pa agjendë politike, fetare ose personale. Duke i shërbyer njerëzimit, ne i shërbejmë njerëzit pa egoizëm, pa asnjë lloj diskriminimi, ne institucione bëjmë projekte humanitare, aktivitete paqësore për paqen, njerëzimin dhe gëzim dhe shpresë. Në love humanitare e formuar në autoritetet administrative të IMS dhe plotësisht e përkushtuar ndaj deklaratës universitare të drejtave të njeriut të miratuar nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në dhjetor të 1948. Ne jemi paqja dhe misionerët të paqes le të bashkohemi kundra forcave të liga. Ne jemi një, ne jemi IMS-ja, ne jemi me një zemër. Ne mund të mposhtim forcat e luftës dhe shkatërimit, jo vetëm përmes mjeteve të ushtarake, po dhe përmes unitetit të fuqishëm të njerëzimit për të gjithë botën. Së bashku ne mund t'i sjellim ata në tavolinë e paqes dhe ta ndalojmë luftën. Paqja e vërtet vjen nga drejtësia dhe dashuria. Paqja arrin kundër të drejtave të njeriut për të jetuar në mënyrë të barabartë dhe paqësore. Kjo paqe duhet të bazohet me dashuri dhe mirëkuptim e vërtet që paqësorët shpërblejnë vërtetim e njerëzimit dhe të paqes kudo në botë. Unë jam shumë e lumtur që e drejtoj këtë paqe, por ne jemi një, këtu në paqe nuk ka as kryetare, as presidente, as zëvendëse, po jemi një. Punojmë të gjithë për paqe botërore për të drejtat e njeriut të IMS në 202 vende të botës. Po përmbledh pak 2025, ka shumë nga ne të paqes, kushdo e vën shallin e paqes, kushdo dhuron, kushdo flet për paqen, kushdo bashkohet me paqen, kush është ai që punon. Puna është ajo kryesorja që ne dalim në dritë dhe jemi duke ecur për çdo lloj mision, por ja kanë ngelur ca mbrapa të paqes, megjithatë nuk u themi me emra. 2026 atë jemi të gjithë bashkuar se kemi shumë projekte në vazhdim.
U përshëndes të gjithve, po i bje nuk për flas më, përshëndetje me Viktor Zefin, një nga ambasadorët e paqes, më ka bërë shumë përshtypje që me rekord brenda 20 ditë zbatoi projektin e EON-s që ju dha titulli i paqes fshatit Lezhan në Pej. Atje ishte një pritje e jashtëzakonshme që nga kryetari i komunës dhe një fëmijë i vogël 2 vjeç. Ishin me vërtet duken që janë adetar, dhe ne adetar jemi, por vëllezërit tanë në Kosovë janë më adetar. Të falenderoj shumë dhe së shpejti do jemi prapë në projektin emisionit tonë të paqes në Pej, po edhe në gjithë Evropën që ne përfaqësojmë. Sot nderojmë me titull të paqes 4 ambasador që janë të rizjedhur, po e kemi lënë për sot që të kemi dhe surpriza midis aktivitetit edhe i fundit të vitit 2025. Shamirin kam udhëtuar rreth 2 vjet në një xhirim filmi. Edhe me thënë të drejtën, ky ka qenë një biznesmen, po është me vërtet biznesmen. Dhe ishte shumë kuprac, nuk jep te lek. Nuk më dha. Më tha do të bie 10.000 ambasador. Ishte erdhi në shtëpinë e madhe të paqes botërore për të drejtat e njerëzit për Shqipërinë, Evropën, po dhe në 202 vende të botës që ne përfaqësojmë. Atëherë, përshëndetje. Për mua është një privilegj shumë i madh prania ime këtu. Edhe është gjithashtu një përgjegjësi e madhe për të ardhmen, për mua personalisht. Edhe ju uroj pjesë vëllezërve tanë kosovar, mirë se erdhën në tokën tonë. Të uroj suksese të mëtejshme. Qëshë. Shkim Lezaj më falë që të marri titullin si ambasador i paqes botërore për drejtat e njerëzit, por i kemi dhe Shkodran. Dhe i për t'i dhënë titullin si ambasador i paqes botërore të vi ambasadori i Pejës, Zoti Viktor, për t'ja dhënë, sepse Viktori që i gatshëm për çdo paqe që bori në fshatin e tij, që mori emrin titulli i paqes. Atëherë jam shumë mirënjohës shefës tonë dhe të gjithë anëtarëve. Dhe të gjojë më përpara si që ka dhe misioni vazhdim. Nderin që të ftoj këtu Merita Spaha Zajmi. Që ka Meritën ti? Kush e ka? Fshati Lezhan. Po sapo ju është miratu dhe është shpall fshati Lezhan vendi i paqes. Ambasador, mirë se erdhe. Atëherë ju përshëndes gjithëve, ambasadorët e paqes që jeni këtu dhe gjithë ambasadorët e paqes ku do që ndodhen. Është një vlerësim që mbahet, është nder dhe për këtë ju falenderoj shumë. Paqja është një fjalë e madhe, është një çështje e madhe, ajo nuk dhurohet, por fitohet dhe krijohet nëpërmes disa vetive njerëzore që kush më shumë se ambasadorët e paqes nuk i vënë jetë ato, siç është komunikimi, respekti ndërsjellët, mosmarrja parasysh e përkatësisë fetare apo politike,
vendi nga vjen personi, pasuria apo varfëria, të gjitha këto bëjnë të mundur që ne të jemi paqësor, të dashur, të respektuar dhe me gjitha me kulturë. Komunikimi është bazë për gjithçka në jetën tonë, dhe ne që marrim këtë titull, duhet njehim dhe përgjegjësi për ta vazhduar këtë mision kaq të shenjtë për jetën njerëzore. Ju uroj gjithëve t'i kaloni gëzuar festat e fundvitit dhe për 2026 ju uroj shëndet, suksese dhe mërësi. Faleminderit. Mirë se erdhët të gjithë ambasadorët e rinj të paqes botërore për të drejtat e njeriut në shtëpinë e madhe të paqes. Të gjithë së bashku të kemi një ide dhe të punojmë për paqen kudo në botë. Dhe me projekte që do kemi në 2026 do jemi ne ata që do dukemi kush është paqja, kush është dashuria dhe kush do punoj. Respekte pa fund dhe uroj suksese të pa lodhur, të gjithë së bashku jemi një. Atëherë është shpallur ambasador i paqes botërore për drejtat e njeriut, Zoti Dashamir Hasa. E ftojmë të vijë dhe të marrim certifikatën dhe kartën. Atëherë që do të titullohet tani Flora Kaja. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Të gjithë neve që jemi këto. Mirë se erdhe dhe pa që këmën e mbarë, Flora. Dhe ti është gjithmonë si që jenë të bashkuar, të duam njëri tjetrin dhe të respektojmë njëri tjetrin, pavarësisht se keq kuptimet në për lokale, në për salla, në për rrugë, e tjera. Ne jemi njerëzit e paqes, falim dashuri dhe paqe. Për t'ja dhënë titullin ftojmë Pullumbin? Nikollën, më falë. Nikollën për t'i dhënë titullin e paqes Florës. Dhe ftojmë Metaj për t'i quar shallin kësaj ambasadores të paqes botërore për drejtat e njeriut. Unë ju falenderoj të gjithëve që u bëra pjesëtare e grupit tuaj dhe ju premtoj gjithmonë do të punoj për paqe, për dashuri, ashtu siç më ka dhënë titullin dashuria, edhe unë me dashuri do të përgjigjem. Uroj paqe, dashuri kudo. Edhe nuk do të ketë hatërmbetje nga ana ime asnjëherë, edhe nëse ka do ta fal. S'ka problem. Që të ftoj këtu ambasadorin tjetër të ri, i propozuar nga Kryesia e Shoqërisë Kulturore Artistike Këshira Pu, zotin Ramazan Ringaj. Sa për dieni, Ramazani është një nga veprimtarët e kontribuesit i shquar në rrethin e Pukës. Kontribon në shujën e konfliktit dhe të gjitha problemet që ndodhin. Mirë se erdhe në familjen e madhe të paqes, ku ju keni kontribu dhe keni dhuru pash për disa vite me radhë. Atëherë, certifikatën e ambasadorit do t'ja dorëzoje krye ambasadoria zonja Dashurie Diventari.
se erdhe në Shtëpinë e Madhe të Paqes Botërore për Drejtat e Njerëzit. Ja shandi. Atëherë me kësaj ardhje, kush ka futur dorën me marshallin këtu te qesja? Nga tani tutje do fillojmë të këndojmë dhe të kërcejmë të festojmë së bashku paqen. Një përshëndetje të veçantë po e bërë për Marieta Zaimin. Është një misionere paqes e vjetër që ka qenë në krahun tim dhe unë në krahun e kësaj gjithmonë. Është një e palodhur dhe kjo e kupton shumë mirë kush është paqja. Të falenderoj shumë. Edhe mirë se ke ardhur që u bashkove paqes sot. Lihet për në fund, po edhe kemi dhe strese dhe të gjitha, por më në fund unë falenderoj me gjithë shpirt, me paqe dhe dashuri televizionin Apollonia, që është i palodhur e shnisëm nga Fieri dhe ka udhëtuar për në Lezhë në Shtëpinë e Madhe të Paqes Botërore për të Drejtat e Njerëzit në 202 vende të botës. Së shpejti do jetë dhe misioneri paqes botërore në Shtëpinë e Madhe të Paqes. I uroj suksese, falenderit shumë.
Këtu në paqe nuk ka as presidente, as kryetari, si që kam thënë në fillim. Ne jemi të gjithë një emër, një dashuri, një paqe. Kështu që të gjithë së bashku të punojmë në vazhdimsi, si që kemi nisur dhe pas një lloji distancion nga njëri tjetrin, të duam njëri tjetrin, të afrojmë njëri tjetrin, se kështu është paqja, nuk është paqja që të kthejmë kurrizin njëri tjetrin. Asnjëherë nuk e pranojmë. Prandaj dhe ne kemi ecur shumë vite drejt paqes, vetëm nga kjo, që jemi një të gjithë. S'ka rëndësi se s'mund t'ja them për çfarë se jena ta Profuka ke Këtu në paqe nuk ka as presidente, as kryetari, si që kam thënë në fillim. Ne jemi të gjithë një emër, një dashuri, një paqe. Kështu që të gjithë së bashku të punojmë në vazhdimsi, si që kemi nisur dhe pas një lloji distancion nga njëri tjetrin, të duam njëri tjetrin, të afrojmë njëri tjetrin, se kështu është paqja, nuk është paqja që të kthejmë kurrizin njëri tjetrin. Asnjëherë nuk e pranojmë. Prandaj dhe ne kemi ecur shumë vite drejt paqes, vetëm nga kjo, që jemi një të gjithë. Nga Lezhë për televizionin Apollon, Dreqin Gjoshi.